Një muaj para finales së madhe të Big Brother Albania VIP 3, Tori Julian Deda mësoi se kush është i preferuari i popullit, Mesti dhe Egla Cenos. Rezultatin e televotimit e ka mësuar vetëm Juli, sipas një avantazhi që kishte marrë nga roli i tij si lideri i javës në shtëpi. Pas shpalljes së rezultatit, Juli shprehu falënderimet e tij për publikun që ka votuar, ndërsa këtë informacion ai nuk duhet ta ndajë me banorët e tjerë. Moderatori Ledion Lico tregoi se ky është rezultati më i ngushtë ndonjëherë që ka ndodhur në Big Brother, vetëm me 18 vota diferencë. Mbasi është një televotim nga më të ngushtit në historinë e Big Brother, me sa diun deri në më tani, u shpreh Lico. Nuk dije se si do të përdor për lojën e tij aktori këtë informacion, edhe pse banorët aty brenda kanë nisur nga ngacmimet, por Deda u ka thënë se ajo çfarë ka ndodhur dhën. Nuk dije se si do të përdor për lojën e tij aktori këtë informacion, edhe pse banorët aty brenda kanë nisur nga ngacmimet. Por Deda u ka thënë se çfarë ndodhi në dhomën e rrëfimit është një sekret, që ata do të mësojnë kur të dalin nga kjo shtëpi.